Habib ibn Zeid el-Ansari. Ju bekoft Allahu për hir të Ehli Bejtit dhe ju mëshiroft për hir të tyre. Muhamedi a.s. Në një shtëpi ku përhapej aroma e imanit, besimit, që përfshinte secilin prej këndeve të saj, ku në fytyrat e përvuajtura të çdo banuesi pikaseshin shenjat e flijimit dhe të heroizmit, u rit Habib ibn Zeid el-Ansariu. Babai i tij ishte Zeid ibn Asimi, njëri prej muslimanëve të parë të Jethribit dhe njëri prej 70 dëshmitarëve të Akabes, të cilët e mirëpritën pejgamberin alayhis salam dhe u zotuan se do ta mbështesnin dhe ndihmojnë me të gjitha mjetet. Me të ishte bashkëshortja dhe dy bijat e tij. Nëna e tij ishte Umu Amare, nga fisi El Mazini. Ajo ishte femra e parë e cila mori armët për të mbrojtur fenë e Allahut dhe të dërguarin e tij Muhammedin alayhis salam. Vëllai i tij ishte Abdullah ibn Zeidi, i cili e shpalosi gjoksin e tij para pejgamberit alayhis salam me qëllim që ta mbrojë në betejën e Uhudit. Pejgamberi alayhis salam ka thënë për të: Ju bekoft Allahu për hir të Ehli Bejtit, familjes së Muhamedit alayhis salam. Ju mëshiroft Allahu për hir të Ehli Bejtit. Drita hyjnore, besimi kishte depërtuar në zemrën e Habibit dhe ishte vendosur e përqendruar në të, kur ai akoma ishte i ri dhe fare i njoh. Ai pati fatin që bashkë me nënën, babain, tezen dhe vëllain e tij të shkojnë në Mekë, me qëllim që të marrë pjesë së bashku me grupin prej 70 vetave që kishin bërë vepra fisnike dhe heroike në përpjekjet për të ndërtuar historinë islame dhe të shtrirë dorën e tij të vogël për ta përshëndetur pejgamberin alayhis salam në errësirë të natës në Akabe. Që nga ajo ditë pejgamberi alayhis salam u bë më i dashuri për të se sa babai dhe nëna e tij. Feja islame ishte më e shtrenjtë se sa jeta e tij. Habibi nuk mori pjesë në luftën e Bedrit, sepse atëherë ishte shumë i vogël. As nuk pati nderin që të merrte pjesë në Uhud, sepse ende nuk ishte i zoti për të mbajtur armën. Por më vonë, kur u rit, mori pjesë në të gjitha betejat që zhvilloi pejgamberi alayhis salam. Ky njeri për pejgamberin alayhis salam ishte simbol nderi dhe në secilën betejë dëshmonte se e meritonte atë nder, me që kishte qëndrimin e një shpirti flijues. Megjithse ato beteja karakterizoheshin me skena sa madhështore, aq edhe tmerruese, ato rezultuan në sajt e një përgatitje të ngjeshur për një qëndrim stoik për të cilin do të rrëfehet në vazhdim. Ai qëndrim do ta vetdigjësoi thellë ndërgjegjen e tij, ashtu siç vetdigjësoi ndërgjegjet e miliona muslimanëve që nga koha e pejgamberit alayhis salam e deri në ditën e sotme. Kjo ngjarje do të mahnisë edhe ty ashtu siç ka mahnitur miliona njerëz gjatë shekujve. Pra, ndaj lexonin vazhdim për këtë ngjarje të bujshme që nga fillimi i saj. Në vitin e 9 pas hijretit, feja islame ishte forcuar dhe stabilizuar. Ajo zuri të ngulitet më të madhe në mendjet e njerëzve, kështu që delegacionet e arabëve nga të gjitha anët e Siudhesës filluan të arrijnë në Jethrib për të takuar me pejgamberin alayhis salam, që ta shpallin pranimin e fesë islame para tij, ta përshëndesin dhe t'i binden me përkushtim. Në mesin e këtyre delegacioneve ishte delegacioni i fisit Benu Hanife, i cili vinte nga lartësitë e Nejdit. Delegacioni vendosit devet në periferit qytetit të pejgamberit alayhis salam. Për të kujdesur për to lanë njeri të quajtur Musaileme ibn Hubejb el-Hanefi. Pastaj delegacioni shkoi para pejgamberit alayhis salam dhe dëshmuan pranimin e fesë islam. Pejgamberi alayhis salam i mirëpriti me respekt ata dhe për secilin prej tyre dha nga një dhuratë.
edhe kujdestarit të deveve i dha dhuratë. Ende pa arritur delegacionin në vendbanimin e tij në Nejd, kur papritur Museleme ibn Hubejb dezertoi nga feja islame, u ngrit në mesin e njerëzve dhe u kumtoi qëndrimin e vet. Unë jam profet i dërguar nga Zoti te fisi Benu Hanife, njësoj siç e ka dërguar Zoti të birin e Abdullahut, Muhammedin te Kurejshitët. Njerëzit e fisit të tij, të shtyrë nga motive të ndryshme dhe nga fanatizmi, filluan të tuboheshin rreth tij dhe njëri prej tyre tha: "Dëshmoj se Muhamedi a.s. është i sinqert, kurse Muselemeja është rënacak, por rënacaku i fisit madh, Arab Rebia është më i dashur se sa i sinqerti i fisit Mudar, fisi i Muhamedit a.s. Pasi u forcua dhe fitoi disa përkrahës dhe i tharë, ai i shkroi pejgamberit a.s. një shkresë me këtë përmbajtje: Nga Muselemeja, profeti i Zotit drejtuar Muhamedit, profetit e Zotit ju përshëndes. Unë jam pjesëmarrës me ty në çështje. Ndaj neve na takon gjysma e tokës, kurse Kurejshitëve gjysma tjetër. Kurejshitët kryejnë agresionin ndaj fqinjve. Letrën e dërgoi nëpërmjet dy njerëzve të tij. Pasi ju lexua shkresa pejgamberit a.s., ai pyeti ata dy njerëz: "Çka mendoni ju dy?" Ata u përgjigjen: "Ne mendojmë atë që ke thënë." Pejgamberi a.s. u tha: "Për Zotin, sikur të ishte traditë të vriten emisarët, do t'u preja kokën menjëherë." Pastaj i dërgoi një shkresë Muselemes në të cilën thotë: Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit. Nga Muhamedi, pejgamberi i Zotit, Muselemes gënjeshtar. Përshëndetje i drejtohet atij i cili pason udhëzimin e drejtë. Toka është e Zotit. Ai e bën trashëgimtar të saj i cili ndo prej adhuruesve të tij, kurse shpërblimet u takojnë vetëm njerëzve të devotshëm. Shkresën e dërgoi nëpërmjet dy njerëzve. Sherri i Museleme gënjeshtarit u shtua. Përçarja u përhap dhe u zgjeru. Pejgamberi a.s. e patu udhës që dërgoi tek ai një shkresë me anë të së cilës i kërkon që të shmanget nga kjo rrugë e gabuar. Për këtë angazhoi heroin e tregimit Habib ibn Zeidin. Aso kohë ai ishte i ri, por kishte kaluar kohën e fëmijërisë. Ishte besimtar i denj e shëmbullor. Habibi u nis për të kryer detyrën që ja kishte caktuar pejgamberi a.s. Ai as si ishte i pavëmendshëm e as nuk ngutej. Ai zuri të ngjitej në majat larta dhe sapo i kaloi ato, vazhdoi rrugtimin e tij duke zbritur luginave derisa arriti te shtëpitë e fisit Benu Hanife, në rrafshnaltat e Nejdit, ku ja dorëzoi letrën Musejlemes. Derisa Musejleme ja dëgjonte përmbajtjen e letrës, nga mlefi dhe urrejtja ju frygjoksi. Vijat e fytyrës tij të shëmtuar dhe të zverdhur pikaseshin shenja hakmarrje dhe tradhtie. Ai urdhëroi që Habibit i vjen prangat dhe ta sjellin të nesërmen në mesditë. Të nesërmen, Musejlemja kryesoi tubimin. Në anën e djathtë dhe të majtë vendosi putat e besimit politeist të parëve të tij. Lejoi masën e popullit që të hynte tek ai e pastaj urdhëroi që ta sillnin Habibin. Ndërsa e sillnin, ai me zjeste nga prangat e vana. Habib ibn Zeidi, në mes të masës së grumbulluar dhe urrejtëse, qëndroi kokë lart, i përmbajtur dhe ngrihej në mesin e tyre si një shigjet e fortë, e farkuar prej shigjetarit. Atëherë Musejlemja u kthye nga ai dhe pyeti: "Dëshmon që Muhamedi është i dërguari i Zotit?" "Po, dëshmoj se Muhamedi është i dërguari i Zotit," tha ai. Pastaj Musejlemes i shpërtheu hidhërimi dhe pyeti:
dëshmon që unë jam i dërguari i Zotit? Habibi u përgjigj duke u tallur. Në të vërtetë, veshët e mi kanë pengesë për të dëgjuar atë që thua. Atëherë ndroi fytyra e Musejlemës, buzët e tij u drodhën nga zemrimi dhe urdhëroi xhelatin, preje një pjesë nga trupi i tij. Xhelati i ra me shpatë Habibit dhe ja shkëputi një pjesë të trupit e cila u rrokullis në tokë. Musejlemja ja përsëriti prapë të njëjtën pyetje: dëshmon se Muhamedi është i dërguari i Zotit? Habibi ja priti: po, dëshmoj se Muhamedi është i dërguari i Zotit. Musejlemja pyeti pastaj: dëshmon se unë jam i dërguari i Zotit? Të thash se kam në vesh një pengesë për të dëgjuar atë që thua, i tha Habibi. Atëherë urdhëroi prapë xhelatin që t'ja priste nga trupi i tij edhe një pjesë tjetër. Ajo ju pre dhe u rrokullis në tokë derisa u sheshua pranë pjesës parë. Njerëzit e shikonin dhe ishin të befasuar me vendosmërinë dhe kokfortësinë e tij. Musejlemja vazhdimisht pyeste kurse xhelati premte sa herë që Habibi thoshte: dëshmoj se Muhamedi është i dërguari i Allahut. Kështu u veprua derisa gjysma e trupit të tij u bë copa të shpërndara nëpër tokë. Gjysma tjetër ishte një pjesë që ende fliste. Edhe në çastin kur po ndërronte jetë, buzët e tij të pastra përsërisnin emrin e pejgamberit, të cilin e kishte dashur dhe ja kishte dhënë besën në Akabe. Emri i Muhamedit alayhis salam, të dërguarit të Allahut, ishte fjala e tij e fundit. Për vdekjen e Habibit, lajmtari e njoftoi të amën e tij, e cila s'u përkul për asnjë moment, duke thënë: për hir të Zotit dhe për një qëndrim të këtille kam përgatitur. Nga Zoti pres shpërblim për ta. Ai e ka pranuar pejgamberin alayhis salam dhe ja ka dhënë besën që natën e Akabes, derisa ishte i vogël, ka qëndruar pranë saj dhe ka mbajtur edhe sot në moshë madhore. Se kur të më lejonte Zoti, do t'i bëja vajzat e tij t'i grëvishnin fytyrat e tyre duke qarë vajtuar për të. Dita që priste me padurime ama e Habibit nuk vënoi, kur ja. Muezini i Ebu Bekrit në Medinë që thëriste për ta vrarë profetin e rrejshëm, Musejlemen. Muslimanët ishin të motivuar që të shkojnë për të ndeshur me ta. Në mesin e ushtrisë ishte Nesibeja nga fisi i Mazinit dhe i biri saj Abdullah ibn Zeidi. Në betejën e Yemames është vrejtur Nesibeja duke qarë radhët si luanesh akmarse dhe duke thirrur: ku është armiku i Zotit? Ma tregoni armikun e Zotit. Kur arriti tek ai, e gjeti të hedhur për tokë, ndërsa shpatat e muslimanëve pikonin gjakun e tij. Atëre u qetësua shpirtërisht, kurse sytë ju mbushën me lotë. E përse jo? A nuk u hakmor Zoti i lavdishëm për të birin e saj të devotshëm, të ri dhe të mirësjellshëm ndaj prindërve, kundër vrasësit të tij mizor dhe të humbur? Gjithsesi, secili prej të dyve kanë shkuar te Zoti i tyre, por njëri prej tyre në xhenet, parajs, tjetri në ferrin e tmerrshëm.